Це про шкоду, що мене перетворне. Олю. Патрон, ми сьогодні вас збираєте. Кошмар. Чи ж би яке стиля? Це симптома, це до неку море купити. Хайні кабані, айні мір, а підоли. Пер вакцина, сань канор мі мор, джаку ворд, кретан пі мор. Ей, пі мерні, хайде, хайде, бурам. А ме сієте, нерен? Я, я, у не ям, нерен, поєм тя в шучу шторіні з Косоворе. Na, to, na, me mo. Hajde, s'ma dalëshon, ha! Ane dhe se ka të nërët edhe me dek, s'ka gejde. Ha? Ne që ku vartë me rëndësi se ne jena specie. Po, speca. Ne, jo, speca, specie e në zhduke, pedojmë, ne me mujtë me përfitu që mi marë për shtetin. Po, ha? Me mujtë, po. Kanë thonë që ku vartë, mas pare dhe të mi marë vakcinat, mas e ta ka të nërë e peje, dhe që anë e prezene e kësisar. Qëmare pidon ti? Po, mere se për të bëjke herë, për të knaqke, për të kalëzaj. Veqruj se ka mundësi. A je gjakovor? Po. Si ta marsh? Të më hollë, më loj... A, mund është më bo... Më loj sufit. Pe janë. Po, po të në rejke. Jo, ishala, jo, me konë që në ndronë identitetin. Me se më shurdoa, po, kalëzëm qëfore për dënë. A për dënë të Kinës, atë Rusis, atë Amerikës, atë Kësëvës. AstraZeneca se thënë janë te morë, krejt gjakovor, që të farë asë. Jo, apel Astra, kështu. Po, po, AstraZeneca. Po, Zeneca. E pje që ato, apo që... A me s'ka efekte anësore në isen, a me s'dini gjo? Jo, kur gjove që shtu mu sotët se shkumëm, fillim se është me gaz. A për dem pi kakullës. A po? Për, kime pi kakullë, a kime kratë. A ka marrë me kush për para, kështu anë e atë partë? Torez e murë njoni për t'kallëzëj. Gjakovor, a? Jo, Gjakovor. Jo, sa rëba me vetëm për t'i klinës ke. Lapjon? Për ha, pilopit. Për. Me pa e vorë vakcinat kej që ku vorët, ju të tjerë s'ka nevojë mi morën. Po, qarë. A për hajtë për pora, a për mas? Ti. A bënë edhe për mas, a? Ha, ju, veç në këra, se ta kumë qitë dëzën e modhe. Po, a ka sa për shkën? E më s'pët bëj mirë, tani, ha? A janë me pora, pa pore? Kësh? Këto? Ju, mëri, qëra. Ha? A për dhemë, që së një? Ju mërë spini. Ha? Ju mërë spini. A për gëjen? Qo botash? Qipin! Kojnë? Qo kë? Rodha! Qipnin! Qipnin! Qipnin aji! Me s'pel bre pa lidhje kërë zërë! Qo më kë? Qipi është me të këshyrë Bill Gates e në Gjakova për shkon në Predaka në Renik! A do të vektoni mora? Ha për gëjen! Ha për gëjen! Ha? Mojen gëjt shkrijet kë ka dollit kënë për gjak, billit atje i shkën sinjoli edhe... Shko edhe ti për ufla, hajde për hajtë. Për hajtë kuf, to Gjakovor. Pandejt, pandejt, shumë. Qëre Gjakovor, a bon mishti shka? Qo bo? Jo e një mësu gjithë mja ngull qirëve kësa ere, ta ka ngull që kje gjyllat, ka kol. A që e mërë, a? Po bo, mërë. A jemi... Po bo, mërë! O, ku zhu? A? Po bo, mërë! Që kështë? Kuku. Po bo, mërë! Që dhe mbre, murë, që dhe të shtetë. AstraZeneca-n. Po e ja, unë shkuva, ti, mështike. Jo, rrëni mob, qëre se qëta shikallion, qëre, qëtësëv, qëtësëv, qëtësëv. Po, po, mërë! Po, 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 se hej, o, qëtë, e e matu, po, se kjo grëf, isë, dhe këpare. Kuku për mu. Hajtë po, që dira, o. Qëre, jashtë, jashtë, qëre dira, kuku, kuku. Që si të balerinën, hajtë me një koma, mënësh. Kështë për dë këtë që je, Michael Jackson e atë qka se ma ke përzia njere. Dishka si me lërin më ndra për më dë kështë. Kuk, i thej dyrt, i thej zida, të shkej spitalje për. Hajtë, hajtë, që shatë një dira, vazhdo. O, bo, ku shkej për ufla. Dë me thonë, kë shkej, janë gjitë. Ha, bep. Shko, hame se. Ajni mje, apo lëthni. Njështë të të tjetën që ka eme. Kër në dha urdhëni... Kër është të li urdhën? Për komanirit, tha me dalë këtë në rëvë. Po, shanë. Për kasornës.